në studio me Elon Gjebrean dhe Brisia Gjikonin, flasim për një temë që dy zonja me bindjet majta i ka vendosur sot në Real Story për bashkë shuport me njëra tjetërën. Brisita, ti bërë një pytje, cilës du t'i përgjish vete para. Ose po ja bëjë unë, a është ky ligj mund t'jetë një ligj shumë i mirë, mund të reguloj disa hapësira ligjore, bursoj ligjore që mungojnë, ndoshta mbron të drejtat e vajzave, cilat në një mentalitet caktuar, në cilën ata arriten mund të sonohen dhe mund të kufizohen, por ama propozon dhe gjëra të tjera cilat ndoshta mund të shkojnë ndesh me mentalitetin aktual në Shqipëri. Dhe puna është, mund të jetë një ligj, një përkliq që e sfidon temi mentalitetin. Po nga ana tjetër, a nuk kemi bërë ne këto gjithmonë një shoqëri progresiste, a nuk e themi mundohet ta çliroj veten nga mentalitetet e vjetra? Unë kur lexova këtë projekt ligj, pata idenë që është një ligj dinak. Është një ligj dinak që bën sikur ka parësor shëndetin seksual dhe riproduktiv, ndërkohë baza ligjore ne kemi pasur dhe mund të plotësoheshin ato që kishin qenë, nuk kishte pse bëj një ligj nga e para dhe mu duk sikur ishin përdorur disa situata sensitive për të fshehur të tjera interesa të fuqishme. Mbrapa kësaj, sepse këtu kemi edhe një grua e vetme, mund të kryej familje, pa partner, bën inseminacion artificial, ose përdor një nën surrogato, dhe s'ke vetëm këtë, po këtë nën tekst, lihet edhe e drejta e çifteve, lihet edhe e çifteve që mund t'jenë martuar homoseksual, mund t'jenë martuar jashtë Shqipërisë, që të vinë në Shqipëri dhe të porositin një fëmijë surrogato. Ti po flet për morale. Atëherë, unë po i ri nocionit tënd moralit. Unë di raste konkrete. Konkrete, ku dy prindër nuk bëjnë fëmijë. Dhe nuk bënë fëmijë, dhe më pas, në kompromis me njëri tjetrin, e lë partnerin e vetë shkoj me dikë që ai njeh. Po këtu ka moral? Jo, nuk ka moral. Atëre, pra ne po ta them, në këtë moment, nëse hym çështës morale, është kaq e komplikuar. Më fal. Kaq e komplikuar. Zoti Balla, kaq personale. Sa që ti nuk i futesh dot edhe këtu. Jo, Zoti Balla. Okej, morali im duhet të jetë morali. Të lutem, do më dëgjosh? Po, dakor. Sepse në fillim, unë gjej dilemë. Në emisionit ne tham që një ligj i përgjigjet një fenomeni, do një gjë që ndodhaj shpesh sa që ti patjetër do bësh një rregullator. Fenomeni është që kemi një rritje, kemi një numër rritje të infertilitetit për shkak ndotjes midisit, për shkak shumë më vonë. Prandaj thashë lutem ndër seksualitet mos ju statistikë faktor. Do ta di. Atëherë. Jo, po nuk mund të fshihet mbrapa këtij arsyetimi fals. Kemi rritje infertiliteti. Kemi uljen e dëshira vetë çifteve që mos i bëjnë. E kuptoj. Jo, uljen e lindjeve. Ka njerëz që thonë i bëjmë kur kemi 35-37. Po nuk është një lloj me femër 35-37 me femër 25-37. Unë do të thotë diçka në fakt që nisa çfarë. Elona mund ta mbaj mend, nga vitet 2003-2004 kam qenë bashkëhartuese, nuk është një gjë për të mburur, po ishte emergjencë e ligjit kundër dhunës në familje. Ligji i cili, dhe nuk e them kot, edhe Elona ka qenë pjesë e debatit atë ligji i cili thotë që të gjithë gratë të dhunuara, mbas denoncimit dhe mbas vajtjes në ambulancë më të afërt ku banojnë dhe mbas denoncimit në rajonin e policisë, shteti merr masa, policia direkt merr masa që të nxjerr urdhrin e mbrojtjes, shteti merr masa strehimi, punësimi, etj. Asgjë nga këto nuk ndodh. Ja në ligj, asgjë nga këto nuk ndodh. Shteti i gjen shtëpi me qira ku të treqerekun e qiras e paguam bashkë. Po, kemi rastin e Durrësit, më larg se dje kur kishte durrë mbrojtëse ai zotria. Pra, dhe u fut me armë dhe në shpinë i shgruas dhe mori pengë fëmijët e tij. Pra jam dakord me ty që ti mund bësh ligje, po një ish studentën time që e kam çuar deri në një qendër në Kamës, që është shteti shqiptar për gratë të dhunuara, filluan ta dhunonin ato që duhet ishin kujdestarat e saj. Donë ishin njerëz pak të lodhur nga nervat me këtë lloj grashi shkonin e pasere. Donë dhe pastaj i ndjerin në rrugë, nuk i mbron njerëj, nuk ofron njerëj punë, nuk ofron njerëj shtëpi dhe kthehen prapë ke dhunuesi dhe pastaj ke vrasje, ke rraje të përsëritura, dhunë përsëritur. Dhe ligjin po ta shikosh, është keqef ta shikosh si ligj, realiteti i shtetit shqiptar për ta zbatuar ligjin e dhunës së familje, që mos vi ky aborti pastaj, ky aborti, se çdo gjë ka një gjenezë. Ne mos shkojmë ke seria e fundit e filmit, ne shkojmë ke seria e parë. Dhe ky ligj që ka qenë në 2004, 20 vjet, nuk funksionon sot e kësaj dite, si të presun të funksionoj ky, kur disa nene të këti ligji janë derivat pikërisht i dhunës që ndodhë nda e grua, sepse shumë nene të këti ligji thonë, jo për një grua e dhunuar. Mi, ti dole prapë të e kjo pjesa me cilën unë jam dakord me thëmë, vërtetën që është shteti shqiptarë nuk është akoma, se tash nuk e më përmënda kod rastin e Durrësit dje,
ku dy urdhra mbrojtje kishte nga gjykata zotëria 40 vjeç, e shkoi mori peng, fëmijët e tij të u fut ish bashkëshortes në shtëpi. Dhe unë mendoj që familja shqiptare po kalon një krizë aq të madhe morale, saqë unë nuk do doja që këtë lloj ligjesh. Krizë morale apo është kriza e hapjes, e ndryshimit. Jo, s'është hapje, degenerimi nuk është hapje. Nuk është hapje dhe nuk është demokraci, sepse mund ta quajmë. Po, degenerimi quajmë, nuk di të përdor fjalën bullakosura, por mendimin tim e gjithë shoqëria shqiptare po kalon një krizë të madhe, ne e dim shumë mirë kush është ngrit pjedestal, edhe njerëzit ose familjet me tradita ose familje ose njerëzit që janë të punëtor, çfarë standardi jetese kanë, ti vëm emër çdo gjëje. E dim shumë mirë që ka një agresion të madh televiziv, rrjeteve sociale, në për këtë miturit, ke familja, ke gjitha. Familja është në qendër të sulmit. E them dhe për një gjë tjetër, ti je me sinqert që unë përveç se jam e majt, unë jam edhe besimtare katolike dhe mendoj shumë që shumë gjëra të këtij ligji, prandaj kisha përmendur dhe nënën Terezën me goxha me goxha tekst të ligjërimit të saj, jo, të ligjërimit të saj kur mori çmimin Nobel, unë mendoj që ne si shoqëri, edhe si popull i nënën Terezës, por edhe për traditën që kemi, nuk jemi gati të shkojmë. Okej, kjo është temë shumë interesante. Kjo është pikë shumë interesante, po lëm. Jo, unë dëshiroj të theksoj atë që ne filluam, që ka lidhje me infertilitetin, sepse janë disa fenomene, sepse vjen ky ligj tani. Janë disa fenomene, të cilat janë evidente në momentin që jemi, që ka lidhje me infertilitetin, që ka lidhje me nevojën për fertilizimin vitro, që ka nevojë lidhje me uljen e lindshmërisë, që është gjys për gjys krahasuar me 15-20 vite përpara, me rritjen e sëmundjeve seksuale transmetueshme, me hapjen e shoqërisë, me ndrimin e partnerëve, me fillimin e një jete seksuale në një moshë më të hershme. Janë shumë po themi rrethana, të cilat e sillin domosdoshmëri, domosdoshmëri. Këtë ligj, sepse tani sikurse ju treguat disa raste, dilte Spiro kolega, kush ka qenë dikush tjetër, dilte zgjerë nga liçeni, kapin çiftet e marto. Si. Jo, jo, zoti Balla. Zoti Balla, ju treguat një ekstrem. Dëgjoj. Zoti Balla, ju treguat disa raste, shembuj. Po thash që shoqëria po hapet, nuk është ekstrem që shoqëria. Ama shteti nuk dorëzohet, kapitullohet dhe ai tani. Po të lutem, po. Gjoja ta mbaroja çik të gjagës jo ka plan. Po, po. Disa ta mbaroj çik vetëm fjalën. Pra, kam shumë i ke shumë të drejtë për sa i përket pjesës dhunës dhe bie dakord, ne jemi vërtet akoma shumë larg, po themi një misioni, po themi të mundur për sa i përket luftës kundër dhunës në familje, po kjo është temë tjetër. Tani, edhe unë, sikurse ju përmendët disa shembuj, di shembuj të rasteve të cilët kanë paguar shumë, sepse duhet të themi që kostoja e fertilizimit in vitro në privat është shumë e lartë dhe jo çdo çift e përballon. Dhe me disa ajojnë 10 mijëra euro. Tani kjo ky dhe jo rallë pa sukses. Pikërisht, të desha me thënë dhe ajo mundësia për sukses është shumë e ulët. Tani kur ty ta afron shteti, pse kjo nuk quhet një sukses? Un jam vetë, po themi një person i cili i shikoj me skepticizëm shumë po themi ndërhyrje dhe përpiqem gjithmonë që të jem optimiste, po dhe shumë pesimiste kur vjen puna për disa gjëra, po duhet i them disa të vërteta. Fertilizimi in vitro i ofruar në shtet është një arritje. Dhe në këtë mënyrë, për sa kohë ai ofrohet me kushte më të mira, shteti ka investuar për pajisje, për trajnime, pse të neve mos ta ofrojmë në shtet këtë gjë? Nuk mund ta hap një debat shumë fort etik, se për shembull, ai fëmia fertilizimin vitro nuk... Ja, një sekund, një flasë për surrogaci. Okay. Që është një problem që për shumë në të shkuarën, jo, in vitro është... Okay. Po jo, se thatë që pse duhet ky ligji, pse vjen ky ligji dhe a kishte nevojë. Po, sepse nuk ishte efekt, nuk ishte. Nevoja bazohet në statistika. Është rritur infertiliteti sokol, nuk lindin më fëmijë kollaj dhe shumë problem kjo gjë. Një arsye të zëndotja mjedisë etj. Prandaj, po mirë, janë shumë gjëra stresi. Ajo fotoja unë është si thotë një si për rritja e fëmia e merr nëna, themi, nuk e di si quhet. Nga ajo që e lind, që nuk e di çfarë quhet. Nëna zëvendësuese. Qira xhesha. Dhe deri tek nëna biologjike, apo jo, pasi e merr. Që ta sjellë këtu bëhet me vezë dhe me ociti dhe spermatozoidi i çift i dy prindërve. Të cilët ku vajza, ku gruaja, ajo është tjetër. E lexova ligjin dhe thotë që nëna është pa mundësi. Po, mjekësore. Po, pra s'ka vezë, ose ka probleme ndaja.
Ka. Pa. I shoqi asaj gruas, po ama ajo gruaja, 9 muaj, se un kam të thash që kam nuk kam shkruar e pa përgatitur ose nuk e vënë dyshim këtë Brisilia. Ajo nën 9 muaj e ka ushqyer me gjakun e saj atë fëmijë. Nuk mund të thuash sikur s'ka asnjë lidhje me fëmijën që mban në bark. Dakor? Unë nuk e kam me këtë se ajo nona, ajo nona e ka marr vetë për sipër kanë. Edhe ligjin që lexova në Greqi. Edhe ligjin që lexova, më fal. Unë kam tjetër problem. Unë kam tjetër problemi me pagesë. Nuk ishte asnjë në surrogato pa pagesë. Mirë, pikër lutem. Mirë, rek, po çfarë do të thuash atëherë? Duhet ta bëjmë me pagesë që me këtë me pagesë mund të jetë rrezikshme që të bëhet ajo që thot Sokoli, fasoneri e tjerë e tjerë. Për kundër diskriminimit, ja jep në një mundësi të kufizuar ata persona që në mënyrë vullnetare duan ta kalojnë brenda një rrjeti familjar të ngushtë. Çfarë thot kjo nona? Çfarë thot kjo nona? Fëmis kujtohet fëmia. Ti të kam bler. Jo. Do ku i ka ato foto se në një moment edhe ne ku ishim vegjël, ishim për shembull 5 vjeç, 6 vjeç, si lindëm, në njëri thoshte lindi nga si etu lada se mamë. Private, janë gjëra private. Për shkak se kishim edukatë seksuale, bile nuk lejoje. Po, këto janë gjëra shumë private. Kështu që është shumë i hapur. E kuptoj, kuptoj shumë mirë. Po, e kuptoj. Në një moment caktuar ai do të thotë nonës vet, ku ka ato fotot me barkun? Të kuptoj shumë mirë. Këto janë. Pra, le të themi, krijon një problem. Dakor, jam dakord me këtë. Jam dakord, nuk është gjë lehtë kjo. Nuk është gjë lehtë. Unë në shkollën time, në shkollën të mesme, kam pasur një shoqë e cilët ne e dinim të gjithë që ajo i kishte, do me thënë, prindrit e vetë, do me thënë, ishte fëmija e gjëgjajt, si të thuash. Dhe e dinim të gjithë, vinte djali gjëgjajt, e takonte, e shikonte fsheura, zi, e të tjere, tjere. Pra, këtu ishte gjëra që... Pra, shikonte, pra, prindi real... Pikërisht, nuk janë gjëra të lehta këto, nuk po them Sokol që kjo, po them ishte zanija surrogative është diçka e lehtë. Por ama, nuk do të ishte e drejtë që teza të tilla ti nënshtrohesh në një konsultë publike. Pse e them këto? Sepse shikoj që disa grupe, të cilat agresivisht kanë dalë kundër këtij projekt ligji, thonë që po u mohohet e drejta e ballavashimit dhe e konsultës me ekspertët që e kanë bërë këtë ligj, përfshirë dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Okej, dakord. Pikërisht, mendoni që një gjë e tillë duhet të jetë arenë debati, siç është debati sot. Jam shumë dakord. Se mendoni kur ju të majta e keni këtë debat kaq të fortë. Nisëm, me sa kuptoj, edhe nga bindjet edhe fetare katolike të zonjës Gjikondi. Mendoni si mund të jetë me një pjesë tjetër të shoqërisë që mund të jetë shumë konservatore për këtë? Mendon që nuk mendoni që kjo gjë duhet të ishte pak më e debatuar se sa? Mendoj, po jam dakord me juve dhe mendoj që po themi ekspertët, po, jo, nuk jam për referendumin, po do ta them për këtë. Zvicra është për referendum. Një pesë a deputetëve, po mirë, kam mendim ndryshe nga ty, po e kam, po si pse ju kam bërë që ju për ditë jetësh, kush e keni marrë institucionin? Po si Elona, flutem shumë se njihemi për sa vitesh jihemi bashkë. Po lutem me ju bën alergji. Të lutem, mos më thuaj ju tani. Fol mua këtu se kemi ardhur të flasim njëra tjetrën. Se ty hyn si gazetare politike. Referendumet i vrau KQZ-ja e vitit 2012. Që nuk është KQZ-ja këtyre, dhe me që i përthu të këtyre, dhe nuk asë këta nuk ishë në ardhur akoma në pushtet. Po këto 10 vjetë që janë në pushtet? Ok, dakor, po që ta themi që në gazetar politik, ka kalendarin politik, memorin politik e ka mu. Parohin e lutën që për teja Brisedës, për se e fjallë. Jo, unë duat theme këto që ligji nuk zgjidhë zdo problem, dhe jam dakor me juve, por kjo zotë thot që këto që janë parashikuar, tu janë gabim. Jam dakord me ju që mbase duhet kishte pak debate më shumë përsa i përket, po themi, ekspertëve të fushës që të flisin, por mendoj që edhe kjo pjesa konsultative ka shërbyer. Unë sot për shkakun kam qenë në një debat shumë konstruktiv në Ministrinë e Shëndetësisë që ka zgjatur më shumë se 4 orë. Pikërisht sepse ishin grupe të ndryshme interesi, kishte sugjerime, propozime, por në thelb bijem dakord që ky është një ligj i cili i përmbush disa nevoja dhe boshllëqe në situatën që jemi. Nuk mendoj dhe nuk mendoj vërtet që mund të ketë pra paskena, apo të ketë, po themi, arsye, po themi të fshehta në lidhje me këtë. Prindi 1, prindi 2. Ku e pat, të prindi 1 dhe prindi 2? Jo, prindi 1, keni ka lukë, jo, prindi 2, keni ka lukë. Ku e kemi kaluar, po jam a thuajnë që ku e kemi të prindi 1 dhe prindi 2? Jam prindi biologjik, jo, votit i bashkuar me spermatozoidin, në kusht e pa mundësi mjekësore, dhe në mundësi e dhurimit. Përdorus të këtyre teknikat e riprodhimit të asistuar, do t'jenë qiftet heterologe të martuara,
ose që bashkëtojnë si dhe gruaja e pa partner. Po, heterologë e janë homologë. Jo, s'është si janë homologë. Jo, ata, jo, jo, heterologë, heterologë. Vetëm një, po pra mashkull femër. Jo, është ku vetëm njëri nga ata. Jo, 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 mos më thuaj se kam marrë biologji gjenetik tani 5 vite. Ndërkohë, keni mos më ngatro këtë koncept të kot tash. Mund të vi çfarë jo, se pa heteroseksuale. Hetero, hetero nga vetë fjala, hetero. Elona, burr grua, homo, njësoj. Po ndot fëmijë. Po tani këtë e kanë ndarë natyra. Po ja pra kanë ndarë, po themi që njëri nga ata të bëj thotë. E kanë ndarë zonë. Biologë është që nuk është burr dhe grua, të lutem. Është që vetëm njëri nga ata të ketë arritur. Pra ti thua që një grua duhet bëhet nën vetëm nëse martohet? Patjetër. Familja është gjëja më e shenjtë dhe familja përbohet nga nën dhe babë. Dhe po të mund një rast e konkrete. Egoizmi s'mund të vjet, egoizmi s'mund të vjet. Po s'mund të vjet egoizmi. Po nuk është egoizëm, sepse unë një rast e konkrete. Zonja është zonjosha, cilët nuk kanë mundur të kërën raporte sukseshme ndje, nuk ka esnje. Edhe kam përsuar egoizmin e tyre, duke një moshë të ardhë, një moshë të caktuar. Si tu të thuash egoizëm? Një grua e cila do të ketë një fëmijë në jetë. Ka ardhë 45 vjeç dhe nuk kanë mundur të kryejnë familje. Po për një po kur ndodh që për një arsye në aksident vdes babai, si është në këtë rast? Ta lutem shumë mos krahaso dëgjata. Jo, jo, po si ti thua që është egoizëm? Si egoizëm? Egoizëm. Babai, po i rrit vetëm, po i rrit vetëm, po i rrit vetëm. Po ske mund të dakesh ka hallën, ka gjyshin. Të lutem, mos i devijojmë gjërat në mohabet. Jo, dakor, jam shumë dakord që mos i devijojmë. Po pra, e rrithem më një herë. Të gjitha sepse zoti Balla nuk e përqendroi shumë këtë gjë. Të gjitha ligjet për gratë surrogato, të gjitha ligjet janë kundrejt pagesës, zoti Balla. Në të gjitha shtetet. Unë thash ky ligj këtu nuk e parashikon këtë. Sot fare falas. Bile sot do rregullohet me aktet e ministrit të shëndetësisë, e cila thotë jo vetëm që do ofrohet falas, po do ofrohet edhe nga shteti. Klinikat private do ofrojnë falas. Zonja Kuqiu, klinikat private do ofrojnë falas? Të lutem, ky ligj zbatohet nga institucionet publike dhe jo publike. Zonjat e nderuara që do marrin përsipër rolin. Asnjë rast nuk bëkat. Ka mundsi, ka mundsi. Është vështirë për të lindur një fëmijë që nuk është i tyre. Edhe për çfarë bëjnë? Nuk e bëjnë për solidaritet. Zoti Balla, mund të them. Jam dakord me ju, jam dakord. A mund të gjithashtu Brisilda, një sekond. Mund të referohem të gjitha shtetet një përkufizim. Biles gjëra kriminale është që gjatë shtazanis, çifti mund të kërkojë, jo bëhet pishman. Ajo duhet ta abortoj, seriozisht jo e kanë ligjin e mundësi... Ukrainës, të Armenisë, Gjeorgjisë, Bosnjës. Po se kemi ke ligj jo. Dëgjoj, se ke ka mundësi të jo. Jo, jo. Një minutë. Sepse këtu e kemi zakone edhe. Jo. Vëm titullin dhe pastaj nën titullit ja vëm. Jo, një minutë. Po se kemi marrë kopi paste oni. Po brisi, po ti edhe juriste, në momentin që nuk shpreh, domethënë që nuk bëhet. Po pra, tani a ka mundësi të them diçka për sterilizimin që e bëni burrave grave shqiptare? Do vim edhe aty. Sepse ata kanë dëshirë mos bësh më. Po ç'është kjo më pse bëni? Po ekstreme pra, kthej. Thua ka rën fertilitet. Këtë i thua, kushtë të dojnë të sterilizohet. Dëgjo, ligji bëhet edhe të një... Si ato që mbajnë për shpi këto pasunarët. Ligji merë për asyshtë të drejtat themelore të individit. Dhe në qofë se një individ do një të sterilizohet. Vetë të sterilizohet, po, duhet japë, se është metodë planifikim familjar. Dhe këto nuk i vendosim ne. Tani, te për kufizimet. Ka mundësi ta themi çik çfarë do të thotë? Me mira shqiptarë dhe shqiptarë, meqense nuk më besove mua, meqense kam mbaruar për gjenetik, po ta shpjegoj këtu. Fertilizimi heterolog është tërësia teknikave që përdorin spermën ose vezët e një dhuruesi për arritjen e shtazanie. Fertilizimi homolog është tërësia, më lërë ta mbaroj, brisi më lërë ta mbaroj. Është tërësia. Po më lërë pra të lutem. Alona tani se e lexoj. Po më lërë më, po jo. Po kam lexuar. Po më lërë më ja sa lexoj. Fertilizimi ti lexoton edhe. Homolog është tërësia teknikave që përdorin spermën bashkësort ose partnerit dhe vezët bashkësort ose partnerëve për arritjen e shtazanisë. Po pra, domethënë që nuk është ajo që më thotë. Dhe me ligje merrem goxha. Ke ligjet është edhe gjithmonë shejtani, ke lidhje. Ku është shejtani? Po ku është, më e thuaj një çik. Ti ke thënë portat e kreni. Po neni, më thuaj. Ja të çojun ke neni 5. Neni 5. Ky ligj garantozoi individit, on e keni bërë edhe të drejtat e kushtetues. Dhe thoni, këtu shiko çaj hile madhe ashtu. Të drejtën për një mëmësi të sigurt dhe për mënjanimin e shtëzanisë së padëshiruar, që përbën rrezik për jetën. Nuk thuhet që kur përbën, se që tregon taksative ku e di ti që përbën ose nuk përbën. Kur kuri është shkak që duhet verifikohet. Bravo, po më thon pse nuk mendon ti që ata do të dëgjojnë ty dhe mund ta rregullojnë këtë gjë? Po, pse mendon, pse shikon në një mënyrë, kaq ka drejt të dyshoj se thotë nuk bëhet fjalë mbas 33 vjetësh, nuk bëhet fjalë që ne nuk dimë bëjmë ligj. Po, jo, jo. Ju keni shuar pra provim parlament më jo. Jo, ti unë nuk e kuptoj ashtu. Jo, jo, Sokol, unë nuk e kuptoj, jo, s'ka kaluar komision çështës. Po ka pas debate. Tani kanë hyrë të gjithë komitetet. Jo, po jo, pra nuk ka arritur data 16 ka qenë data që mbyll
mbyllesh. Ne kanë kërkuar të marrë pjesë në debatin. Po më lërë me Brisinda. Ua, e, nuk e di me sinqeritet, po nuk e di, po model shisha ujit këtu. Ja, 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 dhe polici përgjegjës si mbronte gratë e dënuara, kjo simpatike, ky mori numrin se plotsoi sketën dhe ky shkruante mesazh sherazi, kupton ti? Më ka dhe çu fenomenesh. Po ç'a lidhje ka kjo tani? Po kjo është gjë tjetër, po ndonë po çedime të ligjit ka kudo tani, ç'është kjo? Nuk ka lidhje me. Kjo është sindrome e policëve që ndjeken vajzat që temi presupozohet të mbrojnë vajzat viktime. Nuk ndodh në Shqipëri ndodh, për fat keq ndodh. Dhe edhe në vëndet perëndimore. Pra është njerëzore, nuk ndodhë vetëm Shqipëri, jo për të shpajsuar këtë rastë, se nuk e shpajson, sigurisht, por të më është një fenomen që nuk ndodhë vetëm Shqipëri, po? Jo, këtë po thosha, që ajo që shikoju në ligjë, dhe ajo që i duket Brisildës që është bërë me qëllim, atë gjë unë e shikoju në mënyrën e drejtë, si që mendoj unë të ketë. Në shtetin shqiptar që janë bërë, që kanë interesa të tjera mbrapa. Pse jam dakord, ti mendon që ka interesa? Ma argumenton çik këtë. Ma argumenton çik klinikat private. Po. Po klinikat private për çfarë? Si për çfarë? Për çfarë? Në qoftë se ti mendon që ka kaq shumë probleme, pse duhet ta hapin ato këtë? Se duhet i futen, se duhet i futen. Po jo ti the që nëna do ketë probleme emocionale gjëra. Do të thotë 10000 euro deri në 160000 euro. Po mirë, sepse kjo ofrohet falas. Po mirë, çfarë do të thotë ngjyrën e syve? Po jo, jo, kjo është për arsye mjekësore. Po kjo është për arsye mjekësore. Ose kol. Ose kol. Lasën sa shohë dhe mi të në bëjnë goza, po më vetëm një. Klinika më e përparuar. Që t'ja them vllai tim se ka po dy çuna do goza. Në klinika më e përparuar është në Ukrainë që bëhet kjo gjë. Tani të lutem. Tani e ke drejtë. Ose kol. Të lutem, fal se po të rrethoj me emër. Tani këtu bë është thënë në ligj dhe e kemi thënë, unë kam thënë shumë herë madje që është vetëm për arsye mjekësore. Kur nuk nëna nuk mundet në mënyrë biologjike të ketë komisioni pse tani pse kaloni direkt te Ukraina dhe ndërkohë me pagesë? Nuk është me pagesë. Jo, është me pagesë në të gjitha vendet e botës dhe në Greqi që ke. Tu ligji ta thotë ke falas. Se ke falas. Ma thua termin falas aty. Ma trego të lutem. Ku e ke me lekët tërë? Ma thua. Po ku e ke me pagesë? Ajo që përmendet ajo lejohet. Po jo, jo, jo. Nuk jam dakord me këtë. Jo, pra di shumë mirë përmendesh. E kam të nënvizuar. Po ku e ke me pagesë? Po ja pra ti e lexon, ndryshe ne lexojmë ndryshe. Edhe në fillim të debatit tham Elona që një nga arsyet pse ky projekt ligju bë, një sekondë, ta mbaroj ju. Po, pa tjetër. Sa më keni lënë pse të flas. Jo, s'ka problem, që u bë një ligj, u bë një projekt ligj për të mbushur një borxhllok. Pse? Sepse pikërisht ky borxhlloku që lejohet, s'lejohet, lënda hapësira për abuzime. Dhe është mirë që nëse një ligj i tillë paraqitet, duhet të jetë sa më sakt i kopësitur. Jam dakord. Pse e them këtë? Sepse si e shikoni reagimin e zonës Zikondi, shoqëria shqiptare sot nuk është një shoqëri e papërgatitur, është një shoqëri e cila kërkon sigurisht hapet, po kërkon dhe në emër të kësaj hapje, kërkon dhe transparencën. Ne tashmë përjetojmë një tranzicion prej më shumë se 3 dekadash, dhe kjo na ka bërë të rrahur me vaj dhe me uthull, të shikojmë djalin, të fshihet tek detajet, sepse për fatin e keq, shpeshherë kjo ka qelluar e vërtetë. Jam shumë dakord. Dhe prandaj them se në një moment tillë, një ligj i tillë që hap një sfidë kaq të madhe, sfidon edhe një pjesë të shoqërisë e cila ende nuk është aq open minded as ta diskutojë, lëre më ta pranojë gjë. Absolutisht, jam shumë dakord. Sigurisht që një ligj i tillë i paplot, i pasqaruar, i cunuar me ose pa dashje nga pikpamja e formimit legjislativ, sigurisht do ta bënte këtë debat edhe më të madh se sa i duhet të jetë. Jam shumë dakord me këtë dhe besoj që në të gjitha këto procese të konsultimeve, besoj dhe në parlament ku të shkoj, këto janë ato pikat e nxehta të cilat duhet të kujdesur. 10 sekonda se kam se kemi program tjetër. Të lutem, do doja fuqishëm që të shikonin që ky ligj nuk mund dal kundër kodeve dhe kushtetutës. Ne e dimë që kodet dhe kushtetutës janë votohen në mënyrë të cilësuar nga parlamenti. Ky ka një votim të thjeshtë. E rithem, edhe për të miturit dhe për sterilizimin dhe për shumë gjëra të tjera, ose edhe për surrogatë. Metode planifikimi familjar me protokoll Brisilda. Nuk mund të dalë një ligj. Brisilda Gjikondi, faleminderit shumë, faleminderit Elona, ishte shumë interesant. Qëndroni në ABC News.
Artur Zhej me 360 grad, më pas bashkëshiemi tonë në orë 8 drejtëre nga Sorballa Natymir. Ky ligj godet në thelb familjen shqiptare, autoritetin prindëror, por prandaj them që ka dhe probleme ligjore, humane, godet edhe gjithë strukturën ligjore ku ngrihet Shqipëria dhe të drejtat e familjes. Aborti i vjetri dhe i ri kanë njësoj 16 vjeç. Jo, nuk e di sepse bëhet debati kaq shumë. Dështim të shtetit. Dhe hapje të portave të ferit ndaj imoralitetit. Po, po, bilesi quaj dështim të shtetit ndaj dështimit. Unë kështu i quaj. Në lënë zëvendësuse, do të krijojë një marrëveshje të detajuar, strikte, ligjore. Ajo është nuk biznes. Ajo është shfrytëzim i pastë. Të lukëm, po të pyes, ku keni bërë këtë projekt ligj? Në çfarë statistika është i bazuar? Kjo po, këtë po të kam gjithë çfarë që po pyes. Ata statistika që tregon që ky është problem. Sepse një ligj gjithmonë reflektohet në bazë të një fenomeni që ndodh shumë shpejt. Ka një qendër të survejancës së abortit në Institutin e Shëndetit Publik që ka vite që mbledh statistika, ai ka marrë me vete të gjitha statistikat në vite dhe nuk ka asnjë vdekje që në momentin që kemi pas një liberalizim të ligjit. Kjo nuk do të thotë që unë them që aborti është një gjë e mirë, hajde të gjejmë mekanizmat si të forcohet shkolla. Po, mamë që ditë që një e majtë të jetë kaq tolerante, ndërko këte keni problemin e shpopullimit, këte i jep një flamur të bardhë abortit. Si në një vajzë që zotë ambaj fëmijën do të adetyrosh, ti ke të drejtë ta informosh, jo, ta këshilosh, jo, jo, zëmër, ju pa tjetër, shteti ka për detyrë, në rasa e vajzë nuk do që ta mbaj, ta qoj ishtë azanin deri në fund, dhe shtetin, që ose shtetë social dhe shteti majtë, batë fëmijë merë masa që ta qoj në shpinë e fëmijës.